impenjim dhe një forcë goditëse nga policia e shtetit, ky është një fenomen i vështirë, shumë i vështirë, sepse është prezent në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Shumë vende të cilët nuk e kanë të legalizuar, e kanë rrugë, madje shumë i dukshëm ku e shikojnë dhe forcat e strukturës policore, dhe në Shqipëri është bërë i tillë ku pjesë më të madhe, sidomos në kolsen, në qendrat e masazhit janë vajza shqiptare, të cilët vinë nga rrethet kryesisht ose jetojnë në Tiranë dhe e bëjnë këtë fshehurë familjare. Ka dhe studente, kanë dalë dhe studente në qendrat e masazhit. Të studente që kanë ardhur nga rrethet, të paktën kjo duket në momentin që vinë që i shoqërojnë në gjykatë dhe shpeshherë dhe jam habitur dhe vetë, domethënë, nga ky fakt që ka studente të ardhur nga rrethet që detyrohen të kryejnë këto shërbime, ndoshta për të paguar detyrimet që kanë, vështirësitë e jetës. Pra është një fenomen që është bërë i dukshëm kjo në qytetet e masazhit, pavarësisht se kemi temë tjetër, kemi por gjithsesi po goditen, janë goditur nga policia. Janë goditur nga policia, pra. Edhe ka një pasion reaksion më shikoj po. Është më serioz si hetim, pasi si. Po ndoshta është më i lehtë, është më serioz, është ndoshta edhe pak më i lehtë.